Një përfaqësuesi opozitës zoti Paloka ka deklaruar sot se opozita po parashikon të kërkojë ngritjen e një komisioni për të hetuar lidhjet e politikës me krimin, duke u referuar përdorimit apo përgjimeve që kanë dalë në aplikacionet e koduara së SKS-së. Në rast se opozita do ta bëjë këtë kërkesë, ata e quajnë e cilësojnë si komisionin të vërtetës. Është majoranca e gatshme që të pranojë një komision, ngritjen e një komisioni për të hetuar këto lidhje? Ta shikojmë kërkesën, do ta shqyrtojmë. Çdo kërkesë që do vi, do ta shqyrtojmë nëse bie brenda kuadrit ligjor dhe rregullorëve të kuvendit, s'kemi pse kundërshtojmë. Por nuk mund të aludoj edhe nuk mund të flas pa patur një diçka të shkruar. Zoti Peleshi, nëse Venecia ju jep të drejtë, a nuk bie në dyshim dhe integriteti i gjykatës kushtetuese? Jo, nuk besoj se ka lidhje me integritetin, janë në dy vështrime, të cilat nuk është erezi, nuk është mëkat që ndonjëherë mos jenë të njëjta, pra të ketë një konkurencë të drejtash, nëse mund ta them kështu. Për këtë arsye ka dhe institucione si ai, si Komisioni i Venecias që na ndihmojnë gjithë bashkë. Kjo do të jetë, ai mendim do të jetë në ndihmë të parlamentit, në ndihmë të ekzekutivit dhe në ndihmë të gjykatës kushtetuese. Nuk e shikoj si cënim integriteti. Zoti Peleshi, vetëm që ju nuk keni një qëndrim për Zotin Salianin, por a është një precedent i rrezikshëm për politikën nëse një politikan, një parti politike bën denoncime publike dhe mund të dënohet për kallëzim të rënë pavarësisht se nuk ka një kallëzim, paktën siç pretendon? Ju po insistoni që unë të komentoj një vendim gjykate të formës së prerë tashmë. Nuk është një precedent i rrezikshëm për politikën. Mund të them vetëm kaq që vendimi nuk ishte një gjë e re, por ishte një, si më thënë, një lënie në fuqi e vendimit të shkallës së parë. Por nuk e marë për sipër, nuk do të bëj asnjëherë që të komentoj një vendim të gjykatës apo të organeve të tjera drejtësisë.